Shqipëria po identifikohet gjithmonë më shumë si një ndër vendet me flamur të kuq për nivelin e korrupsionit të shtrirë në të gjitha shkallët e qeverisjes. Të alarmuar nga gjetjet e kontrollit të lartë të shtetit dhe abuzimet me tendera dhe kontratat koncensionare, përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe Bankës Botërore kanë kërkuar të jepet fund abuzimeve me financat publike. Teksa prezantohet strategjia e tretë për menaxhimin e financave publike, një dokument i hartuar në kuadër të integrimit, ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato kërkoi më shumë monitorim, sidomos në partneritetet publike-private. Pra kjo e rëndësishme për qëndrueshmërin, por përcakton edhe si do të shpenzohen fondet me anën e shpenzimeve nga buxheti, prokurimeve, granteve, pra dhe në fakt edhe do të tregoj dhe efikasitetin e shpenzimeve publike. Dhe sigurisht të gjitha këto gjëra do duhet të bëhen në formë transparente dhe me llogaridhënien e duhur. Dhe është rëndësishme edhe KLSH-ja, sepse rekomandimet dhe gjetjet e saj duhet të diskutohen dhe të merren parasysh përfshirë diskutimet e këtyre gjetjeve në kuvend. Mbetet gjithashtu e rëndësishme për të fuqizuar monitorimin dhe mbikëqyrjen në fusha ku kemi dhe rrezikun apo riskun fiskal, që do thot monitorimi projekteve PPP apo ndërmarrjeve të cilat janë në pronësi të shtetit. Thirrjen e Gonzatos e mbështetje dhe përfaqësuesi i Bankës Botërore në Shqipëri Emanuel Salinas, i cili kërkoi që nëpërmjet reformave dhe planit të rritjes, Shqipëria të forcojë luftën kundër korrupsionit, në një kohë kur prokurimet publike, tendera dhe kontratat koncensionare po kalojnë gjithnjë e më shumë në lupën e SPAK, me zyrtar lokale qendror të hetuar për rryshfet dhe përfitime të paligjshme. Është transparenca dhe llogaridhënia, mendoj se të gjithë jemi përgjegjës për këtë strategji dhe përfitues të kësaj strategjie dhe duhet të sigurohemi që mundësitë për korrupsion të eliminohet sa më shumë të jetë e mundur. Dhe besoj se të gjithë ne kemi mundësi, kemi pozicionin tonë për të kontribuar, për të krijuar themelet për këtë gjë. Në të njëjtën linjë dhe ministri i Financave Ervin Mete konfirmoi se strategjia promovon llogaridhënien për parat publike, ndërsa foli për një përmirësim të klimës ekonomike në vend. Shqipëria po kalon një moment pozitiv ekonomik, vlerësuar edhe nga Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, si edhe nga agjencitë ndërkombëtare të vlerësimit. Treguesit kryesor makroekonomik kanë shënuar përmirësime të ndjeshme. Borxhi publik në fund të vitit 2023 zbriti për herë të parë që nga viti 2011 në nivelin 60%, ndërkohë që pritet vijoj trajektoren rëndëse edhe gjatë viteve në vijim. Strategjia për menaxhimin e financave publike e publikuar për konsultim në fillim të muajit prill pritet të miratohet brenda 6 muajorit të parë të vitit 2024 për të nisur më tej me fazën e implementimit të saj.